jetin me anë akoma? A, ku je Prishtinë, e ta unë Helioshkën! Ska the? Ta hongsh Helioshkën, tha! Ja hangsh komunën, ho! Hasoni më zmirë! Emnin! Emnin tema? Ja temin! Ja tonin sa di mun vro, valoj! Emnin ta në djallë! Tonin! Personal! Po! Ja, emrin tem kështë e kam bali dhe shpëta tham këto, këtë emrin artistik që kam. Hajtë të zëgin! WXV Gjire Miss Capital 12! Qka o marrë këj emrin si me konë firë me ndetë ndaris? Aje po dalla? Emrin nonës? Emrin nonës? Po! Ja, për pali dhe me ta thonë këtë. Hajtë. Ja, se pun vje marrë për atyne me ta thonë këtë. Hajtë mi honës i ja? Po, zbaj gare! Vis pak ne gafë, nalë kime shku, nalë kime shku. Qa për njemi honë në? Si figurë. Je i kumë go, valoj. Mirë, për sonë të qka nga ke përgatit? Sonë të une, kësmet ka me kënu një kongë, të mirë dhe të kënej këngën e Selën Dionit. Që të Selën Dionit? Ha! Estë puthirë, bre, të asë në bëmë. Bravo, e, që shë ka emnin konga i dashur konkurus? Konga thire, sa më ka marrë molli me të po! Aja po të në shqip ty! Se ka ja e marrë shqeve s'ka ja! Lekit më vetë, dhe jashtë! Mo bre, o vdovim, o por zotin! As një zonë nuk e du! Lutna! S'kisha lutës! O të gjerona! O që që zgjidhi bre, zgjidhi për ma qëtë! O e lidhi! O që ja bëjnë një herë pjene kështu! Ja bëjnë! Që ja bëjnë një herë! O, kësi u shumë dhëmë temë! Për dhëmë dhëmë bra! Nuk ka shumës! Shumës nuk ka! Hajde, urna për jasë! Juri! Që përë, unë e kam një grusë mirë, e grujem është e mirë, e modhë, o më ka bo besë, që zbojnë shëllën, qëka të ka bo besë, që zbojnë shëllën, ka hanë nuk vjemë më banesë, kur ka me të shohë, në të shohë, një të banë, a kuku, a kuku, mështë më kukatë, mërë, pa një prea një dhe me të duaj, që, që ideja, që, aja bujmë grusë tonë një surprizë në sonde, në surprizë, po, se me, po, Poja burë! Pës bajko, vërtjet? Qënë jo, qënë! Jo, qënë dy! Hajde, qënë dy, e nga! Kështu, ideja o kështu! Dinë sorin quta jo? Gruja në dinë, 12 nësë mbretë banisë! E, surpriza o kështu! Ti sonë të shkënë shpishkoj unë në Antonin! Banisë! Po! Ha? Qa për dogës i ide? O! Gruja jem nuk një mërë ty? Po, a si ju mbo yllë, i thamu në i qajmë, këmi që mbo yllë, këmë ndryshu. A, po, e të mani yllë atë ndryshu. E, hajtë, shumë, shumë. E, hajtë, shimë. E, unë shko me po? Ti shko, rrimë banes të amë, hajtë. A, më banes tonë. Po. E, e, kush është të të? Kërë kush vishë gruja jam, o shtetë. Aha, mirë shumë. Juri, a di që shpipika kje? Surprizë, më surprizë. Hajde tjetëri, akomu! Ka hi në djallë? Që ne? A në dilë që gre, bro, hajtë, hajtë! Hajtë, vëzë vëzë një shka, vëllë. Më thashtë të dajë vani e me konkuru për këngëtor më bëllë. Më bëllë? Pa. Ja këtu më bëllë tre kënsh, hajtë lodhja më hertë, hertë! Valoj, kush ka ke? Ne te aja i garajia i ori. E zbet del jasht se kem punë në këto vlovjem. Kush kanë zëmoj që ke vane se për i mas kom vakt? Se s'ki vakt, burë, pëse s'ki vakt? Kush ka me do dhe i pasor t'kira? Qka ki me blej aty në pasor t'kireve? Ua, kush ka me do dhe i pasor t'kireve, ka me blej ljo, pa me se bat modhe. Më falë, emnin? Kush? Kush? Ti dhe ti, kush? Kaj, qëfar qërkuzi? Kush, kush? Ti kem një kush, ha? Pa, kush, unë e kem një kush. Kush, kush i jeti? Unë... Kush, kërkush i jesh? Më falë ti kush, këtë emën, kësa kalon dy? Emrin valoj, ma kaloni ku shë jemi, ku shërë. Këmë përqet.
Theu ka jarë, hajde unë, hajde. Ku është nuk thejna porë të luë të ka, thash, edhe nga kënej. Urno. Ta lidhe si, veç, është në pyte që e joria, shka je. Edhe është pyte karriera e me muzike, se në rështë do, më mëre vesh. Po, këthev, mos në një zoni se kem puna këtu, këthe, hu! Këthe huni, tre tuzi, kraja e hunësini. Këthe huni, e mos me lini. Këthe huni, tre tuzi, kraja e ulqini. Këthe huni, e mos me lini. Bravo! Ertjes me qove! Kështë të dhe këtë unë se ti shonë një intonacion të mrekullushëm. Jo, me. Interesant të këtë punë. Shonë një paracitit të jashtë zakonshme. Shonë një djollë një rilë tri. Po shonë më të lakë me vagante ti. Pse kështu? Kush edhe jarë më sa përzares, më sa bujnë mullë, jo është në pytje karriera, se në rështë dovë në... O, ngëmë! Jak më dërën? Ngëmë, ljusë, që akinë si këtu? Që që akinë si kush, ja? Që akinë si këtu? Kur që akush, ja? O, djallë, ngëmë mu, unë e kam interes me të bo yllë ty. A po këpëtonë? Po, po më që ditë diqka se fillove me këndu mirë, bugra, po këpëtonë? Po kënove ullë, dush me këndu manalt, a mundës me këndu vo manalt ti? Nuk ka problemë, kush, këtë dush, këtë ta donë, menja i bëshme. Këtë të problemë. Për mu, së problemë, kush, këtë thush, shepë që aty i bëshme. O, djallë, ti se kishë në impost po këndonë me oktavë nalt, du më të po aty në oktavën e tjetë, a pe këpëtonë? Tjetë, me thonë që aty jam. Që aty jeti, tec? Faloj të rëkozirë. Po, bro. Nga, ku themën po? Në oktavën e tjetë. E ku i bjen kush kja? Kja i bjen, ka shkështë mbra njësë në djofin. Oktavë është fuqia e zonit, më fuqim është... Kam nevoj këtu me mdimu asistenti im. Asistent, ku i e? Aj, Marko Shara. Hajde! Interpretoja këti konkurusit e cështo si për nën oktova 6 helni. Pak nalë, profesor. Me lirë shkujmë. Aha. Kështu, po të pëjbej në tërës. 3, 4. Po të pëjbej pash, përën dë një. O ti, nëjse ti e për ti, ti shimje si. E njerën? E njerën kusha? Po, u kry. A më i me të vetë i shka? Falë. Allah i le këmë vërështë. Ha, këto e këtërru pekine! Nima. Pekine! A ke mo, ja. Kësi nuk ma s'ke ma të vogën e Sabina apet ma vojnë. Nuk i di jetë halot që ka bëhët. Kyk... Nga kush, kjo është i vërtë, në Spejana Shkallaja, e di, e di, e di. Veç unë e kom një uri i fushë gjionë të muzikës. E di, pa ty, gënë njëshe. Unë e përnë, unë ta një muzikën fërë. Qito ma njëk një mëlesë o këto, hajde, graj. Një mëlesë që këto, këto ta lëdhe, jo kush. Pa, graj, hajde, hajde. Jo, unë e për musa. Që me musë, be? Usë jam. Jo, mirë, u po nëjse. Se s'pin gjok Qëto e dusja ta që kërën Shqipënia ta me fistona? A? Ha, shëf, ha, shëf! Jo, ka mund bedi një zapëni... Jo, tuk nusë jem, se që ovo? Jo, thashtë e unë që... Ako e me të kanë qita shëja? Ato me fistona, hajde! Aha! Bon bër me bër... Bon bër me bër... Bër e ndinë... E ti që mi e ma... Shkojmë kush? Shkojmë kush, për më vjek jash me thonë ve zhakti ngrejsh të ashtë. E di, apo shkojmë ajo? Shkojmë këtë ush. Marketing, bro, të re. A, marketing, bro, të re. Marketing, bro, të re.